Agim Musliu, njohës i çështjeve të sigurisë, e ka nxjerrë bllof presidentin e Serbisë, Aleksandar Vučić, për një deklaratë që ky i fundit e ka dhënë në forumin GlobSec në Pragë. Drejtori i Institutit Octopus thotë se Vučić i gënjeu kur pretendoi në fjalimin e tij në Pragë se në më shumë se 2 vjet nuk ishte takuar apo nuk ishte komunikuar me presidentin rus Putin, duke folur në konferencën e sigurisë në Pragë, GlobSec. Aleksandar Vučić tha se ai nuk ishte takuar ose nuk ishte folur me presidentin rus Vladimir Putin në më shumë se 2 vjet që kur Rusia filloi pushtimin në Ukrainë. Ai gënjen, thot Musliu duke bashkangjitur dy fotografi që dëshmojnë për një takim që vet Vučić e kishte konfirmuar se kishte pasur me Putinin në Kin në tetor të vitit 2023. Presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, kishte deklaruar me 17 tetor të vitit 2023 se e zhvilloi një bisedë të shkurtër me presidentin e Rusisë, Vladimir Putin, me të cilin, megjithatë, tha se nuk pati takim dypalësh gjatë vizitës së tyre në Peking.